Durësi është në listën e 6 bashkive, ku në datën 6 mars do të mbahen zgjedhjet e pjeshme të parakoshme lokale, pas dorëheqjes së dhënë nga Valbona Sako në dhjetor të 2019-s. Që nga ajo kohë, ky institucion drejtohet nga nën kryetarët e emëruar në këtë detyrë. Nga prilli 2020-s, Bashkia Durrës ka në krye Emiriana Sakon. Pas dekretimit të datës së zgjedhjeve, partitë politike janë vënë në lëvizje për të përcaktuar edhe kandidatët. Duket se në kampin roz nuk do të ketë surpriza, pasi emri i artikuluar është ai i kryebashkiakes në detyrë, Emiriana Sako. Ndërkaq, pritet që opozita në këto zgjedhje të garojë me dy kandidatë të veçantë. Partia Demokratike, e cila kryesohet nga Lulzim Basha, duket se këtë garë do t'ja besojë kreu të komanduar të degës lokale Durrës, Luan Hoti. Në një komunikim telefonik për Adrianet, kandidati potencial nuk e ka mohuar këtë fakt, duke u mjaftuar me sqarimin që jemi në diskutime. Ndërkaq, Komisioni Përkohshëm i Rithemelimit ka vendosur të hapë nga dita e sotme procesin e primareve brenda Partisë Demokratike për zgjedhjen e kandidaturave, i cili do të finalizohet në datën 30 janar. Megjithatë, kandidati më i votuar i zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit për qarkun e Durrësit mbetet Igli Cara, në të njëjtën kohë edhe emri më i lakuar mes demokratëve durrësak. Ish kreu i Selisë Blu të qytetit bregdetar është shprehur më herët se do të qëndrojë jashtë kësaj gare. Një tjetër kandidaturë mundshme është ajo e urbanistit Ardian Muka, i cili ka qenë edhe antar i Këshillit Bashkiak Durrës, ndërsa nuk e ka fshehur dëshirën për të qenë përfaqësuesi së djathtës. Ndërkaq, shtabi elektoral i kandidatit në garë për kreun e Bashkisë Durrës do drejtohet nga deputeti Oert Bylykbashi. Demokratët durrësak nuk përjashtojnë edhe mundësinë e një koalicioni, por kandidati në të gjitha rastet do të dalë nga radhët e Partisë Demokratike. Gjithsesi, fjala e fundit për te jamendësimeve apo burimeve që vijnë nga baza i takon Komisionit të Përkohshëm të Rithemelimit që do të zyrtarizojë emrin e kandidatit për kreun e Bashkisë Durrës që do të garojë në datën 6 mars.